Ministria jashme i ka diku 5 ose 6 vetura dhe blen derivate për ato 5-6 vetura në një procedur tenderi. Ai që është më i lirë, ai duhet domosdoshmë të fitonë. Rusi më dal më i lirë, nuk ka mekanizma ligjor që ju mund të eliminoni ai që është më i lirë për shkak periodës. Sanksione? Vetëm një e kemi sjell një vendim ligjor që kompanit në IT-s që kanë lidhje me Huawei, për shembull, në memorandumin për 5G, këtu kemi vendosur instrumente ku institucioneve u mundsojmë që të bëjnë përjashtimin e tyre. Por në procese tjera, çmimi më i lirë gjithmonë.